Një pyetje me që nësëshim të kryuset. Të targat janë shenjë, janë një shenjë komunikimi. Po. Pra njerëzit mund zgjedhin gërmat apo po, targën e personalizuar. Po ngjyra është e detyruar, po. Sepra ka Shqipëria një ngjyrë. Madje edhe në kod ju keni drejt, nuk përmendet asnjëherë fjala targ, është shenjë dalluse, është shenjë dalluse automjetit, se kjo është qëllimi. Dhe ne kemi ofruar natyrisht ka një eksperiencë në gjithë Evropën që ndryshon, kështu Anglia është shumë përpara në këtë drejtim. Amerika ka një eksperiencë krejt tjetër, edhe ajo e ndar në disa shtete, ka vende që janë më të ngrira, më të vështira për politika të tilla. Ne kemi menduar që vetëm ka interes, ju përmenda kishte 8500 vetëm vitin e kaluar kërkesa, to do të jenë me çmime shumë të larta, shumë të kripura, pra do të jetë ndoshta do mërzis në një, po kam përshtypjen se çunat mezi po presin, mund të jenë edhe mund të jenë edhe 1 milion dhe më shumë se 1 milion, ndërsa disa prej tyre pra një targ, një paltarg. Ndërsa disa prej tyre do të jenë të në ankan, do të thotë që numrat veçantë, për shembull po themi numri 1, numri 3, numri 007, as mos e një numër që është shumë i kërkuar dhe unik. Do të të ankandohen, do të thotë që ne do gjejmë një mënyrë me një ankand elektronik, sot bota shet me ankand për ditë sende, me orar, me e gjetët dhuratën me ofertusin më të mirë për vitin e ri atë lindjen. Pra, nuk mund të vritemi për nishin, nishin mund të shkojë në Dubai, për shembull ka pas raste ka shkuar edhe 5 milion dollar. Po themin, nuk do shkoj kështu në Shqipëri, ne e dim që ndoshta e një treg tjetër. Po e kanë fjalën që ndonjëherë makina nuk është asgjë si kosto para një targë të tillë në vende që kanë një treg tillë. Pra mund të kemi edhe çuditëra, të cilat do jenë gjitha transparente online. Kto para e theksoj edhe një herë. Shkojnë që të gjitha projekte për sigurinë rrugore, shkojnë që të gjitha përmirësim shërbimi, shkojnë që të gjitha infrastrukturë, investime. Ne jemi një kompani vërtet publike, por jemi totalisht me vetë financim. Asnjë lek nga buxheti i shtetit dhe është çdo gjë që kompania nxjerr. Pra është një risk që e merrni tek automotorizimi. Mund të ndodhë që për 2 vjet ne të kemi një eksperiencë. Jo të mirë me diçka, e ndrojmë, e bëjmë prapë dhe e kthejmë. Por qëllimi është që ne të shkojmë çdo njeriu, çdo minoritet i vogël që ka një kërkesë saktuar, të shkojmë paprishur të tërën. Pra emrat që ju thoni do jenë, do ketë një censurë natyrisht, nuk mund të shahet në totalë, nuk mund të ketë fjalë. Këto kisha fjalë, më qenë shenjë nga ana estetike. Do ketë algoritme të tilla që vendosin që diçka nuk përdoret dot, edhe është për gjithë këtë gjë. E ngjyrat të janë përcaktuar nga ju. Ngjyrat janë pak a shumë si targat që ne kemi, tani që po flasim vetëm se do të kemi deri në 7 gërma ose deri në 7 numër. Zgjidhni ju. Mund të keni edhe më pak dhe sa më pak paguhet më shumë. Mund të keni 7 gërma ose 6 gërma me një numër në mes. Mund të keni 6 numra në gërmë, varet se çfarë kombinohet me ajo që del.